Majoranca dhe opozita në Komisionin Parlamentar për Reformën në Drejtësi janë dakordsuar për ndryshimin e nenit 25 të draftit për Reformën në Drejtësi, i propozuar nga ekspertët e Obdatit dhe Uralius që e përjashtonte nga hetimi ish ministrat e Partisë Demokratike. Ajo që është e rëndësishme të themi është që u bë qartë që formulimet e nenit 25 në lidhje me gjykatën e posaçme ato nuk qëndrojnë, nuk duhet ketë asnjë lloj kufizimi dhe amnistimi, le të themi, i të gjitha atyre shkeljeve të cilët do t'i çonin zyrtarët e lartë në çdo kohë përpara drejtësisë. Deputeti socialist, e cilësoi propozimin e ekspertëve të ndryshuar me vullnetin e palëve politike gabim teknik, ndërsa paralajmëroi surpriza për të gjithë ata zyrtar apo ish zyrtar të korruptuar. Ishte një gabim teknik, po besoj që reagimi i gjitha palëve ishte në natyrë të tillë që nuk mund të krijojë asnjë lloj impakti politik. Edhe që diskutohet politikisht sot. Por, kjo ka qenë pika e vetme për të cilët majoranca dhe opozita kanë rënë dakord, pasi opozita rezervon sërish kritika për arkitekturën e sistemit të ri të drejtësisë. Në përfundim të mbledhjes, përfaqësuesi i opozitës Ojer Bylykbashi tha se qëllimi i parsor i kësaj reforme është që të garantojë drejtësi të shpejtë për qytetarët, çka sipas tij kjo strukturë nuk e mundson. Për 5 apo më shumë orë diskutime, palët kanë mbyllur kapitullin për gjyqësorin, por sërish zgjidhje kanë gjetur vetëm çështje teknike, ndërsa çështjet politike janë lënë për në fund.